Union Flamur Shore nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 90 apo Grendel Strasse 90 në Lucen. Dhe japim mësim online në matematikë. Kem ditën e shtunë 17 korrik 2021 dhe jem të detyra 6B. Tani detyra është kjo. Ndodhe gabimi, ja? Mosh tani ajo kofja me 1000 ml edhe që na nuk janë. Sa 1000 ml? 1000 ml është 100 centilitr, janë 10 decilitr dhe është 1 litr. 1 litr dhe të është kofe, vogël. 1 litr ma. Dhe tani është pyetja. Në ndodhi tani kjo gabim, ndodhi përzirja gabuara, qka me bëhë tani? Thjesht dhe me mënu të si zgjidhet, kjo duhet pak me kalkulu, kalkulon pak edhe del të zgjidhet, nuk është, dhe në realitet o kështu, gjerët. Zgjidhen thjesht veç duhet pak me pas. Nuk duhet pak me kalkulu gjerët dhe pas taj del të zgjidhja. E pra, e mushim. Pyetja është se, tani sa ne duhet me mush këtë kofe me vetëm me qërshi, që të dalim për sëri në 80% me 20%. Na, kjo është pyetja. E pra, këtu më rëndaj patëm 960 ml mol. Ja? Dhe 40 ml qërshi. Tani mushim thjesht qërshin. Sa duhet me mushket që të dalim ne, dhe të dhe ne shpërndarjen 80% me 20%. Kjo është pyetja. Dhe këto i kem drajzat, është letë, kalkulim është letë në fakt. A ne i marim dhe thot, i marim tani e kemi këto për shembull, dhe thot i kemi tani 40 ml, na? Se këtë do e shtojmë, i marim 40 ml, e ndojmë për përqiljen të cilën e ka tani, 4%, a do të dojmë po se sa shpesha e 1% dhe shumë a 1% bara zi 1 ml. Na, dhe ne dojmë do një 20%, dhe të të multiplikojmë pastaj me 20%. Dhe kjo rezulton në 40 për 4 herë 20, 20 është barazi me 4 herë 10 herë 20, 52 për 4, 4 shë largohet dhe kemë të 10 herë 20, apo 200. A, dhe thotë me duhet me shtu tani, duhet me rritë, do të këtë pjesën këtu 40 mm, mililitra, ne, a, sa i bjen tani? Për 200 ml për ndokë, ha? Dhe thot, në mënyrë që t'i kemë pastaj, ja, këtu 960 ml, dhe këtu kemë 40 ml, plus 200 ml, dhe këtu në bashkë 240 ml. Ta në gjithë, të gjitha bashkë janë 1200 ml. A është kjo korekt? Ha? Një pjesë tani është, dhe thot, 960 A e kemë të një këto, dhe të gjithë se 1200 ml dhe 960 pjestu për 1200 të venë. Pjestu për 1200 janë rraf 70%. Kjo është korekt. Dhe në tjetër në 240 ml pjestu për 1200 240 pjestu për 1200 janë gjithashtu 20%, dhe të atë qëka e kemë pritë. A ne po dojmë me rritë dhe thot 40% 40 ml këtu janë 4%.
Baza jonë është 1000 ml. Tani ne duhet me shtu këto. Duhet me shtu që të dalim në 20%. Do të thotë dhe pyesim se për sa duhet me shtu. Dhe përgjigja është do të thotë që shtojmë për 200 ml. Këtot, atë kem kalkulu, duke pjestu 40 ml me 4 dhe duke multiplikuat me, pastaj me 20. Mirë.